And what did you discuss? Çfarë keni biseduar në të kur jeni takuar me Jakub Kresni që njavuar? Po kemi biseduar të rrjedhën e organizimit që kanë bërë në pjesën Kaçanikut, Shtimes dhe të Lipionit. Dhe problemet që kam pasur për ta njoftuar, i kam thonë që njoftoj shtabin e përgjithshëm, sepse kam bukur shumë probleme, të cilat kanë qenë atë kohë dhe ka qenë ofanziva bukur e ashpër. What kind of problems did... Çfarë lloj probleme që keni përmendur Jakub Kresniqin atë kohë? Po kanë qenë shumë probleme dhe propagandë bukur e fuqishme që është ngjallur apo është intensifikuar nga pushtuesi, nga Serbia, dhe të cilin e kanë propagandu pa vedije një pjesë e ushtarëve të UÇK-s dhe popullata civile. And you said earlier that after... Pak më herët the pas takimit me ndërkombëtarët, shkuam të takoheshim me popullatën civile në grykën e Shalës, kur thuan ne, për cilin e ke fjalën, kush ishte me ju? Jakub Kresniqi dhe Hashim Thaçi. And why did you go to meet the population there on that occasion? Po pse shkuat ti takonit popullatën civile në atë rast? Ofanzive së fuqishme të forcave serbe dhe luftimeve të ashpra që kemi zhvilluar njësitet e ushtrisë shëmtarë të Kosovës në atë pjesë, pamundësis për të rezistuar gjithatë e operacioni, popullata civile është vendosur në përgryka. Në grykën e Shalës ka pas një pjesë shumë të madhe të popullatës civile, në të cilën filluan të propagandonin shumë keq si duket e lansuar kjo propagandë nga forcat serbe, dhe ishte një shqetësim shumë i madh i popullatës civile. Qëllimi i këtij kontakti me popullatën civile ishte që të shohin zëdhënësin e ushtrisë shëmtare të Kosovës, zotin Jakub Kresniqi, dhe të shohin se janë e prorët, si unë, që isha komandantin në zonë, si e mëruar, jemi në atë territor, sepse ishte përhap propagandë shumë e fuqishme se komandant e UÇK-s kanë ikur për Shqipëri. Ky ishte qëllimi i takimit me popullatën civile. Could you tell us about this meeting? Më na tregoni për këtë takim me popullatën civile, më falni? Ka qenë një takim apo kanë qenë më shumë? Si ishte ky takim? Në çfarë formë? Pas dikun rreth 20-30 mijë më shumë civil, të cilët ishin vendosur në tenda, ishin mundu me regullu tenda, ishin në fusht hapur dhe bukur shumë të shqetsuar. Ne kemi takuar shumë qytetarë, kemi ecur në për ta, kemi biseduar ndërkohë me civil, dhe në një moment dhe thotë janë grumbulluar bukur shumë civil, ku ju ka drejtuar me fjalë Jakub Kresniqi për të mos shqetësohen, sepse njësitet tona janë këtu, ne si udhëhes të ushtrisë shëmtare jemi këtu, do të kjo ka qenë më shumë që mos të shqetësohen popullata civile. Did you yourself speak at this meeting? Po, ju personalisht në këtë takim folët me këtë grupin e civilve, aty ku foli Jakub Kresniqi? Sepse takimet tona ishin të aty për atyshme sa një grup në grupin tjetër, sepse është një gryk bukur e modhe ku kishte shumë civil, dhe normalisht që kemi kontaktu edhe me njerëz që ishin aty. And do you recall at least... A ju kujtohet të paktën në përgjithësi se çfarë i keni thënë civilve me cilët jeni takuar në këtë rast? Se nuk gaboj, nëse më kujtohet, unë asaj popullate që ishte grumbulluar, ju kam drejtu të ditë se ishte përhap një propagandë shumë e fuqishme se zëdhënësi ushtrisë shëmtare të Kosovës ka marrë 100 mijë marka dhe ka ikë për Shqipëri,
ju kam drejtuar popullatës që ta ndëgjojnë njerin i cili e din më mirë se a ka ikë Jakob Krasniqi apo s'ka ikë Jakob Krasniqi nga lufta, leti drejtuar vetë Jakob Krasniqi, dhe në kuptimin që me liru popullatën nga jo propagandë fuqishme që ishte dhe Jakob Krasniqi nuk më kujtohet se shka ju ka drejtu sakt qytetarëve, po kjo ka qenë poenta kryesore e gjithë fjalëve tonë.